Shkojmë sërish në serinë e Partisë Demokratike, ku sapo ka përfunduar mbledhja e grupit. Osman Stafa na përcjell informacionet më të fundit. Përshëndetje edhe një herë, Osman. Përshëndetje përsëri. Atëherë në serinë e Partisë Demokratike, para pak çastesh përfundoi mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, nga ku sipas zbulimeve të mia ka mësuar se është diskutuar vetëm për seancën, pra që do të fillojë në orën 17 dhe ku do të votbesohet për kryetare parlamenti Lindita Nikola. Nga burimet e mija ka mësuar se partia, grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të votoj kundër pra propozimit Partisë Socialiste që zonja Nikola të jetë kryetare e parlamentit. Kjo është ajo se çfarë ka mësuar dhe gjithashtu nga burimet e mija më shton se në këtë mbledhje grupi parlamentar nuk është diskutuar sa i përket që është ish kryeministrit Sali Berisha. Ndërkohë po ashtu në pjesën e dytë pra ditës së sot me të mbledhjes së parlamentit pritet me interes edhe deklarimi që do të bëjë zoti Berisha si grup parlamentar, nëse ai do të deklarohet si pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike apo jo. Sipas asaj se çfarë ne kemi mësuar, zoti Basha ditën e djeshme lajmëroi përjashtimin e zotit Berisha nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, por nga ana tjetër nuk ka një letër të firmosur apo një procedurë konkrete që Partia Demokratike ka lajmëruar Kuvendin e Shqipërisë në lidhje me përjashtimin e zotit Berisha nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Por nga burimet e mia kam shqetësuar gjithashtu se në ditët në vazhdim Partia Demokratike ose grupi parlamentar i saj dërgon në parlament listën e grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe më pas sipas kësaj liste dhe në bazë të asaj çfarë kanë deklaruar deputetët bëhet një simi i listës dhe vetëm ata emra të cilët Partia Demokratike i ka cilësuar si pjesë të grupit parlamentar të saj mund të jenë pjesë e këtij grupi, ndërsa deputetët tjerë nuk mund të jenë. Me interes pritet gjithashtu edhe deklarimi apo vazhdimësia që do të kenë tre deputet Partisë Demokratike, të cilët ditën e sotme në orën 9:30 kur ishte lajmëruar mbledhja e parë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike nuk u pan dhe këta ja flasin për emra të rëndësishëm si kreu i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Edi Paloka, ish-ministri i Brendshëm Flamur Noka apo deputeti i Gjirokastrës Njerazi dhe drejtuesi politik i saj Tritan Sheu. Këta persona e kanë shoqëruar zotin Berisha, nga burimet e mia kanë shkuar në shtëpinë e tij, e kanë pritur atje, e kanë shoqëruar për në kuvendin e Shqipërisë, më pas kanë janë ulur pranë tij në kuvendin pra në parlament, po ashtu e kanë pritur dhe e kanë shoqëruar deri në ikje edhe në momentet kur ai ka dalë nga parlamenti dhe ka bërë deklaratat e tij kundër Edi Ramës dhe Lulzim Bashës, pasi zoti Berisha ditën e sotme ka deklaruar se përjashtimi i tij nga Partia Demokratike, pra nga grupi parlamentar, është një pazar, është një llogarim e Ramës dhe Bashës, ndërkaq ai ka lajmëruar se nuk do të ikë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe se do të luftoj për të rikthyer Partinë Demokratike në vlerat reale të saj, pasi akuzon zotin Basha se me këtë vendim ka shkelur sovranitetin e Partisë Demokratike. Mirë, faleminderit Osman. Faleminderit juve.